Arsyeja e dytë pse e dha Zoti është që ne të rritemi frymërisht. E para Pjetrit 2:2. Thotë si foshnja të lindura rishtas, dëshironi qumshin e sinqert të fjalës, që të rriteni me anë të tij. Ashtu siç foshnja dëshiron qumshin, në të njëjtën formë duhet që ne ta dëshirojmë qumshin e sinqert të fjalës së Perëndisë dhe ne rritemi kur e lexojmë, forcohemi nga brenda, mbahemi te premtimet e Perëndisë. Te Hebrejt kapitulli 5, autori shkruan Hebrejve për një personazh të dhjatës së vjetër, i cili quhet Melkisedek. Edhe ai thot në vargun 11, për të cilin, pra për Melkisedekun, ne kemi shumë gjëra për të thënë që janë të vështira për të shprehur, duke parë se ju jeni të plogët nga dëgjimi. Se ndërkohë që duhet ishit mësues, ju keni nevojë që dikush t'ju mësojë përsëri cilat janë parimet fillestare të orakujve të Perëndisë, dhe jeni bërë të tillë që të keni nevojë për qumësht e jo për ushqim të fortë. Sepse kushdo që përdor qumësht është i paaft në fjalën e drejtësisë, sa i është foshnjë, por ushqimi i fortë u përket atyre që e kanë mbushur moshën, pikërisht atyre që për shkak të përdorimit i kanë shqisa të ushtruara për të shquar si të mirën edhe të keqen. Edhe ai thotë, shiko, unë dua t'ju mësoj për këtë Melkizedekun, sepse ky është një personazh për cilin dhjata e vjetër flet shumë pak. Janë vetëm pak vargje që i kushtohen Melkizedekut në dhjatën e vjetër. Dhe është pak mister, kush është ky person? Edhe ai thotë, shiko, unë dua t'ju shpjegoj, thotë, por e kam problem sepse ju jeni të plogët. Ju nuk e keni zemrën aty ku duhet, dhe në vend që të ishit mësues, ju nuk jeni mësues. Ju keni nevojë ende për qumësh. Fakti që një njeri mund të ketë disa vjet në Krishtin i shpëtuar, nuk do të thotë që është rritur frymërisht, nëse nuk e ka aplikuar hapat e duhur për të pasur rritjen që Perëndia dëshiron. Edhe atëherë këtu është vendi i fjalës së Perëndisë. Te para Timoteut 4. Kjo miza do të dalin në televizor më duket. Vargje 12 deri në 15 thotë, asnjë njeri mos ta përçmoj rinin tënde, por i shembull i besimtarëve në fjalë, në të jetuar, në dashuri, në frym, në besim, në të lirësi. Padyshim që këtu ka shumë të ri dhe nuk besoj që është hera e parë që e dëgjoni për këtë, por vërtet mos keni ndrojes thjesht sepse jeni të rinj në moshë, shumë prej jush që të mos i kushtoheni fjalës së Perëndisë. Le të mos bëhet ajo pengesë. Vargu 13 thotë, derisa të vi unë kushtoj vëmendje leximit, nxitjes, doktrinës. Medito mbi këto gjëra, jepu veten tërësisht atyre që përfitimi yt në to të shfaqet të gjithëve. Kur ti i lexohesh, i kushtohesh leximit, nxitjes, doktrinës, ajo që ndodh është një rritje frymërore nga brenda. Atëherë ti kupton premtimet e Perëndisë, ndërsa sfidat vinë në jetën tënde, sepse ato do të vinë nga më të ndryshmet. Atëherë ti je në gjendje që tu qëndrosh. Padyshim trupi i Krishtit këtu luan një rol shumë të rëndësishëm, por fjala e Perëndisë është dhënë pikërisht për këtë arsye, që ne të meditojmë në to dhe të rritemi